Mjediset e një prej shkollave të mesme në Tiranë, në orët e 5 ditës, do t'i vihen në dispozicion Fakultetit të Drejtësisë, në mënyrë që studentët të zhvillojnë mësim. Mungon ende një përgjigje zyrtare nga Ministria e Arsimit, por studentët që kërkojnë të rikthehen mësimit, thonë se janë të gatshëm që leksionet dhe seminaret t'i nisin në çdo mjedis të mundshëm. Fiks 3 javë për ditë tu dhe njëta situatë. Çfarë ju thanë sot? Sot na thanë që ka mundësi që të na çojnë në ndonjë gjimnaz. Po presim. Dekani na lajmëroi që do zhvillojmë mësim në një nga gjimnazet, por nuk është marrë vendim akoma se ku, por që kudo mjafton të zhvillojmë mësim sepse praktikisht kemi humbur shumë volum dhe dihet sa volum ka fakulteti jon, dihet librat e ton me mira fashe, kështu që praktikisht kemi humbur shumë. Grupi i tjetër i studentëve po vijon nguhimin në mjediset e Fakultetit të Drejtësisë. Hyrja për në auditore vazhdon të mbahet e mbyllur. Ligji për arsimin e lartë ngarkon me përgjegjësi për të zgjidhur situatën dhe garantuar paprekshmërinë e institucionit, rektori në Universitetit të Tiranës si titullar i tij, ndërsa statuti i Universitetit të Tiranës sugjeron ndërhyrjen e policisë. Neni 34.gj e tij thotë: Rektori autorizon në rast nevoje ndërhyrjen e forcave të rendit në mjediset universitare. Neni 59.sh. Administratori autorizon në rast nevoje ndërhyrjen e forcave të rendit në mjediset universitare. Rektori i Universitetit të Tiranës, Mynyr Koni, takoi dy grupet e studentëve në Fakultetin e Drejtësisë, por ndonse kanë kaluar 4 ditë, ende nuk ka dalë me një vendim. Ne tentuam të merrnim një përgjigje prej rektorit Koni, por ai refuzoi të bisedojë për këtë çështje. Ndërkohë drejtori i komunikimit në rektorat tha se po punohet për gjetja në një zgjidhje, ndërkohë që përjashtoi mundësinë e ndërhyrjes së policisë në Fakultetin e Drejtësisë. Ja fakultete, edhe për Robert Mugabe, edhe për Slobodan Milošević. Sa që nuk është zgjidhje kjo policisë, nesër do protestojmë grup tjetër dhe çfarë do të flasim me policinë sa po dosën student. Kjo që zgjidhjet janë strukturat e fakultetit sillin propozimet konkrete dhe gjendet zgjidhje. ABC News tentoi të merrte një përgjigje edhe nga administratori i Universitetit të Tiranës, por dhe ai refuzoi të fliste.